Përmbytjet e krijuara në gjithë vendin si pasojë rreshjeve të dendura të shiut, kanë vënë alarm institucionet shqiptare, të cilat janë në gjendje gatishmërie, por orët e vështira nuk kanë kaluar ende. Ministria e Brendshme ka paralajmëruar për një përkeqësim të situatës, në orët në vijim dhe u bën apel qytetarëve që të shmangin daljet e panevojshme dhe njofton se shtabi i emergjencave civile është në gatishmëri për të evakuuar familjet e prekura nga përmbytja. OSHE ka njoftuar gjithashtu se po ndjek situatën nga afër për të garantuar furnizimin me energji elektrike në rast të ndonjë defekti që mund të shkaktohet nga rreshjet e dendura të shiut. Ndonse në kryeqytet lumi i Lanës ka shënuar prurjet më të mëdha gjatë viteve të fundit, Bashkia e Tiranës ka hedhur poshtë mundësinë e daljes së tij nga shtrati. Pjesërisht u janë rreshjet, sasia e madhe e rreshjeve, sigurisht që është një problem vetë. Lana, lumi i Lanës dhe lumi i Tiranës të dy së bashku janë dy lumenë që evakuojnë ujin nga më shumë se 1400 km2. Institucionet e kanë renditur qarkun e Lezhës si zonën më kritike të prekur nga përmbytjet, duke pranuar situatën e vështirë me të cilën përballet vendi. Ministri i Bujqësisë Edmond Panariti siguroi se hidrovorët janë në funksion të plot. Situata është në kontroll, hidrovorët janë në funksion të plot, kanalet kryesore janë të hapura, ne kemi çuar në pikat më kritike ekskavator, mjete motorike, sidomos në zonën e Kurbinit. Ndërsa ministri i Transporteve Edmond Haxhinasto është ndalur në zonën e Mulletit për të parë nga afër situatën ku ka bërë edhe apel drejtuesve të mjeteve të tregojnë kujdes. Situata aktualisht është në monitorim, akset janë të hapura, por vëmendja është e madhe sepse sigurisht moti sjell papritura. Nga ana tjetër, Ministria e Mbrojtjes krahas ushtrisë ka angazhuar në teren mbi 100 forca gomone apo mjete transporti për të kryer evakuimin e banorëve, si dhe riparimin e argjinaturave e çbllokimin e kanaleve në disa zonat vendit.